Jo vetëm individët, por edhe bizneset ende në bordyrët e gjykatave. Dosjet e çështjeve gjyqësore zgjasin ndër vite në gjykata, duke u kthyer në kosto për bizneset e deri në falimentimin e tyre. Ka një mungesë të theksuar të përgjegjësisë ligjore, pra në mos zbatimin e ligjit. Kemi të bëjmë në rastin më i mirë kemi të bëjmë me burokraci të ndryshme dhe rasti më i keq është mos zbatimi haptazi ligjit dhe sorrëllatja e sipërmarrjes private dhe e qytetarëve shqiptar për kërkesat e ligjshme të tyre. Përgjithsi tashmë sipërmarrjet private kanë provuar që çështjet e humbura në administratë publike po i humbin edhe në gjykatë për arsye të presionit që i bëhet sistemi gjyqësor për çështjet ku kemi të bëjmë pal sipërmarrjet private dhe shtetin shqiptar. Dhe pothuajse të gjitha çështjet po përfundojnë në gjykatat ndërkombëtare në Strasburg. Aktualisht mungon një shifër totale se sa çështje gjyqësore ka, por në gjykatën e lartë numërohen 28.600 dosje të prapambetura, si dhe në gjykatën e apelit rreth 20.000 dosje. Ajo çfarë është shumë e çuditshme është që nuk kemi parë asnjëherë asnjë analizë se kush është dëmi që i shkakton administrata publike, buxhetit dhe qytetarëve shqiptarë.